Partida. Cada um no vale, isso dá para o vento, não precisa escutar. Lembro que isso é escudo, não é bom. É um beijo, é fogo, ele cai em beijo, era uma danca de anjo. Se eu olho, ele vai na vitória. Oh, vada, você, mano. Chumiche me dá. É daí eu quis detalhar, não te pinturar onde é escrito, o sótio, não sei isso. Fati, não que a mim é. Escolha, não se analisa. Zoti ka përgjera të mire në beshtë. Qatë. Zdi që të fa. Falem dhejt shumë një për kështë. Për jo, në që falem dhejt. Jo, shiko, dhimje, plaga nuk shërohet. Po mbështetje ka qenë e pak u fishme, dhe vëmë. Nga të gjithë që më duke vidhën nga ju, nuk e arroj kur dajnën zonjën zënës ministre e jetë zakonë që e ka arë për telefonin. Dove më njerë zileku. Unë i them gjithmonë këtyre bashkëpunëtorëve të mi mos e rëllë një asë njerë fjallën e popullit hadhin që s'ma zgjithë të patën më qaj. Sepse si do qoftë njeriu për njeriun është ose burim shqetësimesh ose burim ushtrimi, motivimi e kështu me radhë. Dhe
si mund të zgjidhet halli kur njeriu i ikën njerëz, nuk ja zgjidhet. Por detyra për t'ja qarë hallin është shumë e më e madhe se sa qarja hallit të përditshme. Në jetët që ikën nuk i kthejmë dot, nuk e shpjegojmë dot se gjyshe ime thoshte vdekja zgjedh. E nuk pytë për radhë edhe shpesh herë zgjedh më të mirët. Ka në nase dhe veta. Për një të keqë merë disa të mirë. Dhe e që në mbedhët në e është ty jemi afer. Të bëjmë maksimumin që amë mundemi ne. Dhe për çdo gjë të jemi edhe për flisën e Dajnën. Edhe për punën që të gjejmë një mënyrë që të spostojmë një pozicion që të jesh pak më i lirë, pak më i qetë, se është punë me ngarkesë. Nëse do duash ti natyrisht se njëherë, mund të jetë kundërta që puna me ngarkesë të ndihmon që të mbijetosh dhimbjen më po kjo është gjëja që e këti ndorë, në thuhej dhe ne dhe bëjmë si të duashti. Kemi marrë dhe këto masat e mbështetjes financiare, në vazhdimësi, jo thjesht mbështetje momentale, tani që të bëjmë shumë dashur, nuk nëse kemi diçka më shumë për të bërë në thuhej, në e thoni, po, s'kemi unë jashtë prezentës e medjave të e me shumë, nuk e ti në se mundë, për një kërkes, në duha dhe një komisar policinë. Moski, asë një problem që atë jetë vetën në thuej. Nëse, mundë që unë të ndaja kohën time me disë vajzave të djallit në Itali dhe këtu nëse unë dhe fort në Itali. Asë një problem. Doje që si kur të kishtë një hapësi ligjore, që të më mundësoj ai lloj pensioni që është parashikuar. Në qoftë se do ke hapësirë, unë s'dua të vem në pozita të vështira s'kam. Edhe ju që jeni kryeminist. Miku im, hapësirën ligjore e bën njerëzit, nuk e bën Zoti. Zoti bën të tjera gjëra që ne si kemi në dorë, kështu që çfarë do duash ti do bëhet si ta dësh ti. Unë dua të bëjmë që sikur kryeminist mos e zgjat më çfarë do duash ti do bëhet si dësh ti. Okej, okay, faleminderit. Edhe po që se më lini një person kontakte se vi. Ja ku je, më të mirë se kjo skemë. Ka jo. Ai kemi thënë për çdo gjë këtu afër. Zoti e falë, atë, domethënë se duhet flasim kështu unë e motër, shoqe. Shiko, në momentet që kemi në gotën e vogël nën Terezë në qeveri. Vërtet kështu është. Këtë kemi. Kjo është vërtet kështu është. Po që e për njerëzit dhe po që e për tjarët. Unë nuk kam takuar të manë se në rëndinë. Unë ja qaj halin se unë ja delegoj Dajnës shumë herë edhe këto kontaktet me njerëz vështirë edhe njerëz që kërkojnë punë. I them Dajnës, Dajna me një herë për t'i quar në punë, po jo dhe jo dhe ndoj duham në shtetë. Që është kjo punë privat, e duham në shtetë, e tjere tjere, po Dajnë, me Dajnë nuk përzitën. Asjerë. Edhe ata që nuk marrin përgjigjen që duan, kur kërkojnë qiqra në hellë, nuk mërziten. Faleminderit shumë. Kështu që Dajnën kemi ne. Qofse mërzitit me Dajnën, thuaj gjemi tjetër, po. Dajna e ka... E nuk ka... e di si do t'ja... Si do t'ja shpër, blej njerë zi lëku në Dajnës. Këtë dhe shumë e nësish me njerë zi lëku. Êshtë Tiranë se e butë shumë. Êshtë Tiranë se e butë dhe është... Dua me kulturët madhe dhe me profesionalizmë të madhë, po ka zemrën më të madhë se të gjithë dhe është fatë që kemi pasur këtë situatë. Shërofë, sepse këto trauma duhen edhe shumë kujdes që Dajna do të tjetë në dispozicion, edhe ty edhe gjithë këtyre. Në ka si e
e ka pjesët e tyre, tani ndi gjithë detyrat që ka, ka dhe këto që ti ndjeki i kontakti për çdo gjë. Nesër do të nesër ka nevojë për një gjë për shkollën e Ramajve, ka nevojë për gjë për punën apo për shërbimin shëndetësor apo çu gjë. Dajna është un. Do të flasësh me mua? Mund të flasësh me mua, po unë dajnë dhe kërkoj prapë se dajnë atë ditë i bëjmë mirë se unë të gjërë. Përëndet, përëndet, përëndet. Unë kam qenë dhe më vetëm simpatizant të juj për shumë e shumë gjëra. Do të thënë, nga mënyra se si drejtoni, nga mënyra se si komunikoni me njerëzit. Unë jam oficer policie që nga 79 dhe nuk kam lënë cepe qoshe të Shqipërisë. Edhe më thëmë vërtetën, ja kam djerë kënajsin kësaj pune, po them pse është për blimbi mbyllja, ishte e ashtë për familjare. Të tikin, fati keqe që edhe i biri danës dori i vdiqë para 5 vjetësh. Ikën të tërë pa ushua, nuk e di pse. Shumë keqë të me thëni. Edhe bashkëshortja dhe vajzat e mbesa. Po, të tërë. Po, zotë. Po, ju ishit bashkë? Bashkë, unë isha... Po, nga që ishe tërmetë, më thëtë vajza, babi ka rënë tërmetë, thëtë vitrija në nga juve. Edhe unë mendoja me që rria tek familje Edison Konomit, ke për së shedi. Po, ke qenë aty. Atje, edhe ata jetonin bashkë, më thëtë e këto palatë të e kam bërë për vetën, kështë se jam, unë jam e fatë që jetojnë palatën që kanë bërë ata. Edhe fjetëm, unë fjetën e i dhomë të vogël me balkon, dy vajzat e krevati dopje joni, kurse gruja, tha po flenë kuzhinu në jetë që do kemi në gjë, dalim shpejt. I thashëm, po, ne në kam suar shkolla, gjëra që tërmeti parë është i fort tjeret të vinë duke ullë. Ky mendimi tonë. Pas taj nga ora 4, i tërmeti math, i kam dëgjuar që ullërinte e vajzë vogla, ullërinte shumë mbesa. Edhe unë nuk pata mundësi të dile se u blokua dere dhomës dhe a i masi u tundë shumë, bërë dhe një goditje lartë poshtë. Ja. Se unë isha aty, rani. Dhe tani edhe mbi mua rani në erë të plot, po që një hapsirë, besoj, një 20-30 cm dhe bë të shtyja lartë, duke shtyja, zhë gjë e peshë, pash. U kujtove që këte kisha një karton gjesë, kisha nda dhomë, dhe po dalë. Po i bje me shkelën, po e thyej. Kuda ishe thyej? Pastaj kam hyrë në atë hapsirë dhe dalë në palati tjetër që ishte shëmbur garajji i katit tjetër dhe dola Dole zvarë? Po, dole zvarë këshuj, si që isha, dhe dalë jashtë, shikoj vetëm vllahën e Edisonit me dy fëmijë dhe gruan, ato i kishte ullur Papa Fingo si me katapult. Thesh, po, Nardi, që është kështu? Ku është palati? Si, palati që bërë këshu grumbë. Pastaj mblodha mendën fëmijët ku janë, unë gjitën në për ato grumbëve dhe thrisja. Roza, Dina, Isila, e dëgjuaj atë të vogëmi, më thështë, gjyshi, po. Kurse vajzë e madhe më thësh, pa, bi, shpëton, mi këtu jam, po, mami në shikon, se shikoj, me zë duket, ti me shoqja kishë goditur me të parën, dhe ne nuk kishë patur mundësi. Kurse e vogla ka rezistuar, po më shumë edhe frika e ka... Jo, si shkëtë, po, një problemi math, që kemi mësu të gjërë ato ditë duke të gjuhë, një problemi math, po është edhe pluri, është edhe ajri, dhe në ka... Ka raste që të mbyt pluri. Po, po, të asfiksia. Të fut në një spazëm të firmarjes që nuk e bandot më. Dhe këto thile kanë qenë edhe moment në parë, besoja. Jo, vajzën, aty isha kur erdhët juve. Ashtu? Po, aty më isha, për isha, dhe vëdhem ju erdhët, keni ardhë rreth orës 5, a. Jo, unë kam ardhë. Duke kujtoj erdhët ju? Unë dhe në ratë tërmeti, mora ato informacionet e para, më thanë në Durrës është problem i madh dhe në Thumanë. Dhe në Durrës është shumë një, edhe unë direkt mora makinën, në rëndu të marrë për 35-20 minuta nga tërmeti, dhe më thënë uvejnë edhe... Ka qenë 4-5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 -
në motrën e Egrit. Edhe edhe paqja e sonit dhe paqja e fash bo bo. Fati, si ishte fati në çat them. Fati ke qi aty edhe qi. Edhe interesant ishte
Do në ti ishe tim pe më kurelë? Po si, aty ishe unë bile me drejtorin e policisë, me Adin, kom komunikuar disa herë. Se më shpëtoja vajzën, se me vajzën komunikoja verbalisht, këshu, dhe me, se nuk e shikoja, po se kështë ndërën shumë inerte dhe flisja, vazhdimisht. Ajo nuk më thosë dhe që vajza kishë mbaruar e vogla. Këtu e kam. Ajo e kishtë afer. Ajo e ka qenë kështu, bile më thanë ata të ta tërgojnë fotografinë, se e këshin filmuar me kamera, të aman ju lutëm, dhe nuk e du, mas më bani më kej se që ka ndodhër. Po ishte problemi madh dhe aty në fakt, nuk e di e ke parasysh në momentin e parë, fare, edhe një fadron. Po, po, aty, aty. Dhe në atë moment, me i herë, dikushën ta dhe mërgjeta dhe ta stop, sepse fadroma, nuk përdore dhe si herë, se që rezikshme, nuk gjithi dhe jarë si me nëzjerë, një po. Vështë për tu. Koha e nëzjerjes, kur ata janë thellë, shumë gjatë. Edhe plus që u bëdhe një lëpundje madhe, pati edhe një rajin tërmet dhe asaj koha, pa qenë drejta, qenë u tundë dhe njëherë tjetër prapë, të mëndë gjithë kohë që bënin kërkime ata. Ishte i shti, zdi, një robi shketë që të thotë, po. Le, që e bërë fati keqë. Fati keqë atyre, imi, me razë. Tani, ata që ikin, që janë më edhe dhimbja i mbedet gjallit. Fatkesi që ikën me të keqë, sepse ikën duke e parë dekjen dhe ke aty që lufton dhe të merë, është një të merë. Por dhimbja i mbedet gjallit. Vedem një gjë, baba im thoshte, edhe unë thosha që më thotë kërë këtë gjë. Pastaj, gjithmonë në shumë e kuptoj. Kur shkonim në një herë në këto vdekjet që ndodhin ande nga zona në monastime, aty e kanë me këngë, me vaje, me të mere. Edhe thoshte, aman, thoshte, kur ti i unë nuk do t'i lejosh. Të më qajnë dhe asë do më rëzilesh vetë, se nuk do jem rehat, ati e ku të shkoj. Se më duke të është këto loj vajesh e këto loj mërzish, më duke të është sigur se lenë të vdekur në vdek. Kështu që me ndo, tani kjo është e letë me thënë, po është e vështirë me bo, unë me thënë drejtën në të barës e kam pas të fortë shumë edhe më ka ndihmu shumë ideja që mendoj që ata që ikën, s'do do një kurët që në mërzit për shkak tyre. Pra duhet jetosh për ta. Edhe mos ja urëndosh si tush barën me shumë stanice. Këto gjyra janë edhe ngushëllime që njeri u gjenë për të ashtu, po gjithsesi në fund ditës, pavarësisht se sa janë apo sa si janë ato idet e botës tjetër, është mirë që njeriu ta mendojë këtë gjë. Që as gruaja, as vajza, as mbeta s'do doni ta shihnin, të më shihnin të rënuar për shkak tyre, se nuk ikën se së deshën, ikën se i mori tjetër kush, shosh. I mori fati. Dhe kjo është pa shpjegim. Mi u im nejmë këtu. Askush gjithë populli dhe gjithë bota më ngrejt nuk t'i zonë sa ndonë. Nuk t'i zonë sonë do t'jo më ne, por për shdoj gjë që ne mund të të ndimojmë. Thjesht për të mos të pas halë të tjera më shumë. Kurse halin e malë që ka rëndë do t'a përbalosh vetë si që përbalohet vetë nga gjithë kush kur duhet të bëjmë marrëveshjen me fatë.
Vaj? Jo, shumë shumë kolegu imi punës. Pse të punojmë bashkë. Po tani të kje tani? Unë tani kam nënën, edhe një kam dhe ju, edhe... Kam dhe vi, edhe erron dhe e më. Se kjo ishte koçare, vafrët me që kështë punuar andej. E me grua, se no. Do të dy arrojnë? Do të arrojnë të dy, ja. O, zot. Një po, interesant, kjo imja kishë qëlluar dhe bërë një grua e fisme dhe e respektote në nëntime dhe sa ime, nëna ime i thashte pun të kam më të mirë nga vajzat. Po, këto do të kemë pensionin ka pështyve? Po duhet të shohi këtë punë? I me shohi që ka qene siguruar. Se vajza kishtë një dyqanë... Jo, flasë për plagat. Po, nëna ime... Nuk e kam ide. Ta studiojmë këtë punë se... Në fakt, ideja është që... Brënda familjes... Brënda, por... Ta shojmë i të në base e zhidim. Ndërkoj që... Po tjetër? Kam vane math. Ato jetojnë këte nga Spileja. Fshatë atje. Merë me problemet e tyre. Kam një motër në Milano, janë emigrantë atje, edhe një motër tjetër, po këtu në Kavaj. Po në Itali, për qërë, për këtë do i është? Po në Itali, kam djallin atje. A, pra këtë djallin? Kësë djallin atje mbaroj studimit, për mërtuar në një shtetës e italiane. Po i shkaj dhe erdi këtu? Erdi, po zoti di që përnë. A i erdi dy di, kishte dy di që kishte ikur, erdi dy netë, se është në Rimini atje, është kontabilist atje. Erdi ja dy ditë, babi më ka marrë mallin vitri. Zoti për në jetë sa gjëra dhe këshu. Erdi ndejmën e, unë e kam përcjel djallin të shtunën, vdekje ndodhe të hanë, duke këthire martë. A ty ishte dhe i me ju, aty? Jo, sa kishte ju? Jo, kur erdi rrinde me ju në shpi. Po, rrinde me ne. A të më tha ishke edhe, o babi përsh, për ne kemi ndenjër se ku vine ta nga Italia me dy vajzat dhe me grun, ne më lidheshim darkave, rrinim atë e gjithë. Në e apsire malë si ishte, po gjithë bashkë. Dhe dhe për ne pas kemi ndenjë me vdekje, më babi si, o zot, me karuj zoti. Edhe shumë interesant dhe i palat, a i është bërë në fillim vitën 90 dhe është bërë paralelisht me tjetrin. Tjetri asë një gjë, ky bërdaf për tërë. Po, në fakt, se i kam pajtë që këto historit e këtyre ndërtesave të rënuar edhe atë, më ka ndërtu me firma i shkëri. Jo. A i ka ndërtu vetë, merë këtu, merë aty, merë grupë, merë, pra nuk ka qenë një kompani në ti. Probleme në zbatim, prezirë. Ska qënë ndërtumë, në vitin vitë në 90, hajde për ndërtoj një. Po dhe unë nuk vlerësoj një informatikë, nuk e vlerësoja. Kur kërën tërmeti 21 shtatorit, unë nuk kam qenë atë ditë aty, po më thonë sa gjenerikë që kishtë e përbalë, palati Peros ka ikë si, ka është lukun si marionetë. E më jafusin kothër, vëti dërë dukur tyre. Se s'ka pse të tundi si marionet, kjo i shkreti e ka bërë për tjetuar vetë në flitë, si ka më shkreti. Shiko, palatet normal që të vizin, se jam bërë pra të dunë, për shumë të shofësh video dhe tërmedeve në Japoni, ajo është si balet. Pa? Por ajo nuk është, ajo është pjesë e sigurisë, sepse në qofë se struktura nuk është elastike. Tërmeti i kutë, elasticiteti e bënë që ta mbroj, nuk është aty problemi. Po këtu s'ka pas qështje, si që ka qenë qështje e marionezve, qështje e strukturës që s'ka majtë goditjen. Po shikoha dhe tjetërin atje, aji ishte varë indërtuar me duar dhe veta, palma. Po, 3-4, pas taj shto. Shto në një. Pas taj shto. Pas taj shto. Pasta i shto? Me nërtu varin për familjen tale. Katastrofë. Por, jo. Të gjitha tjetë shkojmë. Êshtë qështje vetëm qështje radhe. Ishe radhë dhe ishte më mirë, s'ka radhë, nuk ka farë, s'ka radhë, s'ka kuptim, s'ka asë logikë, nuk bëhet për ne, dhe nuk është sa në pëtë njëri. Që
të të roj të amalet djali. Sa fëmi ka? Ka dy vajza. Ka një ngushëllim jotë me i madhë. Ato dy, ja? Ne do të bëjmë, do të lecojmë maksimalisht që të kesh mundësi të prish me to, pa pas një shqetësim. Ka rafë shfarëndet shumë. Nuk di si ka shpërë. Është e fortë, e fortë. Për njeriu. Për çdo gjë tani. Edhe nëse do të nxjerrë mundë mesazh. Jo, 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 nuk të shqetëson. Nuk ka asnjë problem, s'më shqetëson fare unë çet. Merrem me lloj-lloj figurash. Ju shihni. Një mikë i mirë, rria afrë shokët. Komshi i fatkesia është të meri masë. Në më bësh gjithë shumë të farfeje është të meri masë. Falim derit. Po jo me lemë se të thuj fare që falim derit. Që të thëmë gjithë. Pate në letësot dhimit. Aqë vështire kam sa së të regoj do të më dhëmë. Se është në ndjenjë pa fuqie që edhe fjallet janë duke në sigur fletë kotë, po ne të pakëtëm ndonë, pa të pëjthosha dhe ati, të shkredit dhe ja them gjithmonë këtyre bashkëpunëtorëve të mi, e përsëris vazhdimisht. Mos e harrojmë ato që thotë populli, halën që s'ma zhjithë pak ma qaj. Dhe ky është i halë që nuk ka, nuk zhjithët, ta merë Zotit që është. Por qajnë e hajde kemi, ne kemi jo vetëm detyrë, po edhe letësim. Në e letësut dhe neve, në e letësut. Me këtë që bërë në e letësut. Ju falendrojmë dy. Nga zemë të vërë. Me fjallë nuk, me fjallë është shikot. Aje që ishte, ishte fatkesi natyrore. Unë bje tova ajo i ku. Është. E vështirë, në ishim dy katë e palatë në vafsh, në tolë. Po ishë atë dy të... Të dy gjelet, të e baronëse, të dy gjelet. Kur është bërë e në tësë? E të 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 nëndëm. A, shë ajo atje... Atë e afrë shkova. Shkova. E, sa arritë me dalë. Një falendrimi madhje era një valë kape që më kanë gjerë, se unë e ka marrë telefon, që po... Luani... Jashtë e konshëk. Luani la pa fjallë gjitha të atuhet. Luani ishte... Jashtë e konshëk. Ali, jo, ata, ali si që ata, ata ishin shumë pa gojë fare. Ata që ata ishin vetë pa para. Unë isha... Ndeta që ndoqja vetë një operacion të Palma, që për të djallin, ishin grekët atyre. O, Zotë, që farangë t'i ishte e punë, futu, bëj vrima, poshtë atyre, vendosin, më të mirë, u futën ata, u futën, ishte një, dhe aty, të shë e pot, një gjë, një lëvizi ka buër, ata etëshin me, ata këshu lëvizi, prek i gjë, ndzishin një copë su vajet vogël, i etëshin një tjetër, se aty ishte gjithë palalli, edhe ishte një kaqë, në në kaqë, futëshin trupët shumë. Për fatë mirë, ideali kështë një zgavrë atë i gjërinë. E kur dollën,
i falenderoj unë shumë. A ju shte jeshtë e konshë? Tha, i thash unë që është e pavesur. Tha, i Greku tha, pavesushme për ju, tha, se ju s'keni parë në ato, tha, po për ne që keni parë shumë, tha, pavesushme është një, tha, se s'keni njërin, tha, një tuaj, tha, që ka bërë, tha, gjëra, tha, që janë, tha, që për gjithë për përflasin. Pastaj francezët për të më betë, pastaj italian, gjithë përflisin Luanin. Ishte, nuk e di kush ka qënë konkretisht nga do të hujë dhe aty. Dhe ato është në ska, nuk është diçka që aji e ka përzeru shkencën, dhe faktikisht, me thënë drejën, italiani më tha, ajo që bërja i tha, është për te gjdo kriteri teknik, nuk bërët. Dhe dhe ne kemi bërë loj, tha, po ajo, tha, ishte bast me jetën e vetë. Dhe më dhe aty, tha, ishte bast, nuk a i dhe mund poj, lënjatë. A i umonu me fjellë në du, edhe i thash në dyja, kujdes vetën e dy Luanëndër, se unë jam tu. Se komunikoni, dhe? Pa rritëm se hapi një vrim, i thash, ma vetëm një brim për ajer, dhe që asi gjatë, se s'levisha do të, se ishte, së letëm e kisha si dhe, së gjithë, palate, unë se dirë që jeshtë palate si për me. Si është punë një jutë, se të si. Kisha ide, vare, po ta kisha pas ide më kej dhe ishte. Do t'i ishe? Shtri. Vetëm durët i lëvishën. Edhe pak apsirë këtu. Pak këtu. A shuën? Se lëvishën do që bëmë. Ne, shkëtona mërë në mërë. Kërësina e madhe të vistë. Torë se shkëtonë. Qëtësia e madhe të vistë. A i ka bëhë, ku ka ardhë dy, ta ishë hapë vetëm i vrimë. Maraj. E hapë i vrimë, për me që hapë të jonë së di, se nuk më gjonë në i goditë. A i me thonja, nuk. Se i ma gjinojtë. Pas ta i thashë unë është, se pas dritë. I tha ma shikon dritën. E shoft pak e thashëm. Unë komunikosha me edhe këtu, a i kishe dalë këtu. Aty e kam pa një rezin drite pak me fjarë. I thashe ti më zgërmo, më aty me lartë një 20 cm. Bravo, ta më që i vendishëm. Pas ta i kishim probleme i bulirë, që nga përshara të përjashtë. Vendishëm, a i qunja tje, i thanë që doni me pas, e të bërin pytja dhe. Që... Edhe i tha, a i kishte 20 orë, në, i tha, i thot një ata shqiptarët sa bënë 33. Edhe i atje, në atë situatë, dhe, si mas kujtë, si do dhe, si mas lullë bashkë, o si mas e dramës. O, zot. 20 orë, në, si do i tha, si mas lullë bashkë, o si mas e dramës. Jo, a i Luani është. Kur ka nxirë bulje, nga tërën pyty, se njerën pyty, si e ke emri Fatmiri, po mbi emri Gjana. Pasaj, kur u afrova t'u ke bulje, i thash, do më gjerë, shdo të bëjo. S'po fliste, s'foli njerë, dyherë, ratë tërmjetin, bërë ikëm. Tjetëri? Po, po, ku isha unë në rënoj. Në zë, në zë. Ikëm, thash unë zvipë, të dhe. Izraelitët që ishën, të shoqja aktive, arritën në afër, ratë tërmjeti, një moment, ndejen pasaj dolën, shumë luftarak, shumë trima, shumë të këmërshëm. Unë të them, unë jam, nuk e di, nuk ka njerës si ata, nuk ekzistoj njerës si ata, njerës si të punojnë për shtetin, si ata, si Luani, si tjeri, si ata, nuk ka, nuk e di që njerës është jemë. Ata i dreditët, si kur i kishinarët për neshje miqësore, në më kuptimin pa problem fare, dhe mund të edhe nga rezikuj edhe në realisht. Ua, isha me dy francesë, unë, edhe... Kjerë nga pa Fatmirin, u fut njëri, ishte, që ishte i godin, për duke që të bitin në një moment, dhe më thamu, jo, dhe këtu, dhe... Dhe shumë, po, jeti, a i ka punë vetë. A i rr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 
jetës tonë, thë. Ne tha, këshu jetoj, pëtha, në vijën e holdin zjetës dhe vdekjes. Aji, kur tha, në me kogën, tha, rëtullo, pak, tha, më do të rëtullo, është, tha, i thesh e kam dështirë, se së përthujë në gjojët. Shë në drejtë, slendë, e së lendë. Kësë këmë të ishë në bëkumë, ka me të ishën me gujë, për si kërën në bëkumë. Ja me fua avrë aty, përse e pashë e të tyre.
Jam fute kongë duhet, në më njerë dorën është. Këllë është dorën, burë është. Tha shumë Luan e ke e mëni, dhe shumë Luan gjeke me gjimë ndërsh. Edhe ti më të më qeke aty... fatë mirë, thë. Vo aty pa dalë. Edhe ti qeke fatë mirë, thë. Edhe ti pas e fatë, thë. Qikuro që mbulierë një vjetë. Unë se kam ide, dhe ato. Pasaj të nëzori zvarë, a? Pasaj pa, nga koka, më thamë e jepë, kam, avash, avash, e me gjithë, ato, mbravë, dhe avash. Të rishin një tjetër, se ishin dhe ato, një lojë si punajme. Ishte distanca ishte gjatë, do të thënë nga pallati deri kur ka juaj, do të thënë ka kalu baja nga arte korridori ku jam qenë unë. Gjithë distancë. Nën atë. Nën atë, atë ka hyrë Iluani. E ka rrëmu me gishtat. Po ai ishte i papar, doli e nxorën se kishte rrezik ta sfiksoje. E futën atje, ja hoqi, iku prapë me vrap. Po. Ne kemi qenë oksigjen. Unë kam pa mbrapa. Në çdo moment aty e kemi ndjek. Mora këtë unë, se më di kishim se ky ishte ky tani me bashkisë Vlorës, ky ishte armi gjithë ta tani aty. E unë e meshe e pyqe për... Më thanë mua më lërë, thanë se jemi në halë, ta kemi njërin, dhe i po na ikën. Shumë vështirë. Nuk në digjon, ta është ta komplet, tha i... Pastaj pashtë... Shumë vështirë, shumë vështirë. Luani është... Se kam pas ditë që palani onë është... Palos 2-4 të para. Sa ka qështë? 4-6. 4-4 nuk janë prej këfarë dhe dhe. Po ju sa ishit, sa ishit brëndatë në shpi? Me në vëshorë? Në në të katë. Në vëllëm, një të u me gëvinë që është këtë anashme edhe në Italië. Ato tjerë dhe në Greqi, vetëm u me gru. Kam një dizabile, që i malë, të më dhe shtatë vjetë. A dhe patëm qukë e kjo vjeri vogën një talim e vjeri 30 di se mërzitët e nga të spojë të e bërë. E në zemë. Si shtë asen shpi, fatë një dhe. Po, nga prindrit keni njëri? Ja, shka. Se këta të shkredit, kjo i shkredit kishte... Pjerë. Kam delë. Bashkortja i humbi dhe... Vajza. Dhe gjallë kishte nënën e ti edhe vjerën. Edhe kjo i ka, vjerën edhe vjerën. Po, të sa. Kjo i ka. Ka gjallë. Janë gjallë? Gjallë, vjerën. Do më thënë, prindë dhe grosë. Grosë, gjallë. O, zot. Pa e pyta, o, zot. Ato në halë vjerën. O, zot. Kurse, o, zot, e vjerën. Ne ishim krevatë, dhe? Mirë, o, dhe, tërmentë. Sangrije mundë, dhe, kam arritë deri këtë dhe alohës. A fërë se i metë, se shme shumë nga krevatë. Për ty është do gjë, më rojë, 5 sekundë. Për ty e ka pa vërë dhe më afrëme, me zërmesh afrëme. Kësë lusha... Edhe ka dhe zoti se shumë vdesin nga asfiksia, nga pluri. Kështë dishë? Në e lamë një tjerë. Fatë mirë, fatë mirë. Fatë mirë. Kështë ajo, gruja ime, më për para, ka tjenë një hapi gjusën, para me. Drejt e këtë dera jashme. A ty pas e se? Maroj që të gjë. Unë nuk e ti shkëm fa. Shpresosha që t'ishte gjallë, kur dole i them t'i Luan e Bles. Ta shumë po gru. Ta më është nëzirë një femër, ta. Nuk e di mi. E me e qa me atë shpresë. Spitarëve se, ku më thënë që s'ka dara koma, e thash, është e vdekë. Jo, më thënë, ka... I nxjerë mas 2-3 ditës mas. Ka asë dhe gjerë gjithë? Ta firmas kujtë duhet e shumë, ajo ka vde. Se ishte koridore, dhe më dy koridore, më gjithë koridore jashme, koridore i kësajt ato, kolona, gjome, një nga rrani. Aty të kakë dhe dera të kakë? Unë nuk ki kuadrat i dera. Aty të kakë të ka shpëtu, se normalisht aty duhet me ne. Aty ka vratë, më dhe... Zdojt me dalë jashtë, aty duhet me ne. Aja ka tentu me dalë të shkallë. Zdojt gjëja më, gjëja që... Gjëja që thuhet gjithë është mos dilë jashtë kur bie. Rri të poshtë derës. Majnë men... Kemi qënë shumë të vegjil në rajë tërmet. Edhe në kujtohet... Kristaj i shkret... Mun kavi mun edhe... Orësin të dyret. Një të derë, një derë. Si ishte... Kjo, ishte një... Po tërmet. Kjo ishe shumë... E më kujtojt e dera.
Shumë i fortë. U para që ishte i fortë, e dyta u putë katër të para. Katër tjera së pësona si që, vetë që s'kishin shkallë në zbrit. Katër katër, a si mëra kuti. Po aty është kompresioni. Pa edhe dytë. Aty është kompresioni. Prandaj edhe muve shpeshën. Prandaj edhe muret qajen, edhe po t'i shokësh, për shumë të godina dhe qara. Muret të kadit parë, dytë janë problem, se aty është gjithë tensioni. Edhe kryon, edhe kato kolonat lëvizin, se kanë resizitet, edhe muret fillon edhe muret e pësojnë parë. Për zhurma ishe të meshë. Ishte shumë i fortë, dhe. Pasaj, qëtësi e përjeqëm. Asi loj, biptime, asino, ato të vasë që. Po që me ndoja, o që do me ndoja? Që me ndoja, taj do mërë, taj dhe me shumë. Do mërë, taj dhe. Fillon të vërradhoj, të gjërë, se. Edhe u... Potësh? Në jene kërë se kohën, për si bisha saj, se pa dashe njëse, për shisha si gjërë. Dhej, kur më shtafru nga jashtë, Luani që më ka pyrtë, se disha se ku gjësh, po. A ka njeri më dhe mu pëgjallë, po, edhe. Si e ke emën, filani, në bjene, filani. Mu së mërzitë të se drejtë e po afrodhë. Edhe me atë kam një gjithë, po, me atë shpesën e ti. Pasaj, kur ka patë e dritën, mu duke jetë. Ajo një dritë e vozë që ka bëjë Luani me këshu, shifësha pak atje. Tash, zojë, dhe që ma... Prapë, kërë e shifësha që së pëthet e përgjigje, thash, ose do më zirë i do tash. Ishe pozicion i keqë shumë, shumë i keqë. Së kështë i trotullohesh, a unë të më zirë të e këtë janë. A i Luani, dhe po, po... Ne, a ishte... Ja ka dhonë për e një... Super hero. Ja dhonë për e një... Super hero. Edhe ju për gjithë ato që keni po. Unë ju falenderoj gjithë. Sidomos, Dajle është... Dajle gjithë të shumë. Dajle në kemi si kalamonin e në Terezës në qëri. Dajle në kemi... Dajle në kemi... Si që është është që është, është një zemrë e madhe. E kanë thamë të gjithë e dorë është... Dajna merë në gjitha ta që më në shkuj mu për punë dhe rritje Dajna. Edhe qësë të gjonë. A të pëjtë thosha dhe ti. Se marë jo du punë, du punë, pasaj i që këtë Dajna. Unë se Dajna e regulonë në këto sektori privat, të thonë Dajna jo du shtetë. Shumë e papërtushme, se i bje telefonit, i bide vetë, 24-24. Tani Dajna ka kujdestarinë e gjithë ju, sepse mund të ketë rrugës çdo gjë që mund të keni nevojë. Mos paçi kur nevojë, po si do qoftë. Kujdes shëndetësor, arsye të tjera që mund të keni lidhje me shtetin, çfarë të duhet vetëm Dajnën, një fjalë dhe pastaj çfarë duhet jo thjesht për vete, por edhe për fëmijët, nëse ka i problem, ka i gjë, domethënë ne jemi dispozitë. Nuk ta zvonson dot as ne, as gjithë bota më çu nuk ta zvonson dot atë që ne. Por të paktën pjesën tonë ne kemi detyrë. Po, kemi bërë shumë. Po leje që kemi bërë shumë. Kemi bërë shumë. E the murë, se unë e kam. E the me gjithë zemë, jo të këtë. Po e kuptojme, më të e falimderit për fjallët e mira, po... Shumë. Po përpikin të bëjë maksimume. Me këtë shpit pak, e. Më shlektu dhije, paktën të fmi i vlelë dhije. Në ndihë e në besa vogë. Jo, i tha, gjëja parë është që gjithë familje që ka viktima duhet të në shpi urgjent. Nuk ka kohë me pritëm. Po dhe mirë që e ka tonë këtu këtë gja... Orë si se... Edhe këtë gjë madhe ishë. E vutë dorën zemë, da... Da... Edhe juve. Po ju e ka një zotë i e gjithë. Motra? Da, është një motë, ka në që vodës. Në gjani. Po e, në vodës? Kjene në Itali? Kjene që do e? Më hoqe mali në vathit tim. Të përder. Kam pas dhe unë i vathë ku isha... Sa vjeqe? 29. A që kam qenë unë isha vathë. E këtë kërë hoqe vathin unë? Kur?
Unë e hoqja vatin kur më diqë baba, ishë në Paris. Edhe... ishë shumë bërë dhe një tafër. Edhe... duhet njëse, do a i njës, po unë duhet njëse që atë nesë nësë s'kishtë avion. Edhe kam dhejtë nga stresja, po duhet që që... kam dhejtë... nuk e disa orë. Kam e heqë mjekërën, pa shku në fare. Tukër, tukër, tukër. Hoqja vatin. Edhe u bërë kështu si një i... normal, po themi. Se të requ esha anormal. Edhe erda për varrimi, pastaj... po atë ditë u bërë minister... koincidencë e pa parë, edhe isha gati, isha pa vatin. Edhe hoqja vatin. Ai ty që duke t'i vjerë atë kohë? Ai jo, ai pëse t'i vjerë atë kohë, ai dhe... Se... Ai... Së ka thome e në një plaka për... për vaktë, masë... Së ka thome, ha? Ja. Hmm? A gjë që më pëlqente mu... më thonë të okej, okay, boje, vëtëm... boje me men, thonë të këmë, gjë gjë. Më s'po gjë në. Ajo, do vidi da, kutë, vëllë vidi da. Me kohëshe, me periuda. Nuk është, nuk është, unë nuk është puna të tjerëve se qërë veshë e qërë në bandi, është puna jo. Po, po, po. Se mund të shmenë, hi gjupi. Pse me atë gjupë, orajt? Pse i bo si prithë? Mi i dashur, ne jemi dispozicion për çdo gjë. Çfarë keni? Vetëm ti si tu falenderoj vetë. Po s'ke nevojë të na falenderoj çfarë falenderoj. Po falenderoj me do bëj gjë shpirt. Me gjë shpirt. Nuk s'ke në arsye të na falenderosh, ne kemi për detyrë edhe me thënë drejtën ta thash për vërtetë detyrës është edhe një nevojë e brendshme që në këtë pozicion do njeriu do të lehtësoj sa më shumë të lehtësoj edhe vetë se dukesh sikur në një moment caktuar njerëzit shohin ty edhe çfarë do bësh. Maksimumi mund të bësh është të jep sa të kesh mundësh nga vetes se çfarë do bësh. Kthen do të mbrapsh historinë, jo. Iku e. Ja që s'kishi edhe kurrish që dje kam shku put. Shifshim shumë çfarë do bësh. Çfarë do bësh? Si do ta? Unë puna është puna ndihmon të ndihmon të regjish menjen. Se çfarë bësh 30 mijë ashtu do rish. Kur bën? Po atje punë. Sa dojim, sa im të të vjerë. Ja, po, është të shqipasht dhe gjurë. Po, direk. Ti urim pa tjetë. Ka hematoma komplet të danë, dhe nuk në shkonspital. Se? Da gjenë gjavë të gjavë. Dajna që ojme urder. Jo, që Dajna nuk është vetëm të digjoj të dhe gjurë të Dajnë. Shiko, duhet të bëjshin fort, se ke... Ke fëmi një? Fratë. A koma s'ke fëmi? Ke dy, do ky, do i bëj dhe ky. Së shpejti, sa të zgjedi, se me sa shofë ky është në proces që ka shumë edhe s'di qatë zgjedi. Edhe pastaj t'i dhe jesh gjyshin.
Faleminderit. Shqyr. Zuar, binerit. Zuar, binerit.